Mergëzime Hotel Gonaj. Për ju pushues që doni të kaloni këtë ditën dhe këtë verë në mënyrë sa më të qetë të rehatshme, në ujin e kaltër të detit dhe në ajrin e freskët të fishave, ka menduar për ju Hotel Gonaj. Hotel Gonaj, një hotel mallështor në bregdetin e Velipojës. Përveçse me pamje manice nga deti, ju fton të kaloni pushimet tuaja në ambientet e tij, të pajisur me të gjitha kushtet bashkohore. Ajër të kondicionuar, ujë të bollshëm të filtruar si dhe energji elektrike non-stop 24 orë. Parkim të garantuar për makinat tuaja, ambiente për fëmijë, Hotel Gonaj, ofron dhomat 1+1, 2+1 dhe dhomat teke. Çdo dhomë është e pajisur me kuzhinë. Hotel Gonaj, vënë në dispozicionin e pushuesve, një bar-restorant, vetëm për hotelin. Në shërbimin tuaj është një personel mjaft i kualifikuar. Në rastin e hapjes Hotel Gonaj, ka çmime mjaft konkurruese. Nxitoni të prenotoni në numrin e kontaktit celular 068-25-72-750. Hotel Gonaj, adresa rruga nr. 2, 30 meter larg nga pedonalja. Ju mirëpresim.